Përshëndetje miq, kudo e ngado që jeni, këto ditë pra, siç e keni pa dhe vetë, Beri, Qabiqi, Berat Bozhola ka fillu një avaz, duke më ofendu e sulmu vazhdimisht, edhe e kuptoj mirë Beratin, sepse për Beratin, ma të mirët janë ata që heshtin pra. Ata që nuk bojnë zo edhe heshtin, Berati i don më së shumti. Berat, po të çoj ftesë publikisht. Caktoje studion, ku të duash. Edhe po dalim sy me sy, edhe po i shpalosim ato se çka kemi fituar nga aktivitetet tona politike. Ti si gazetar e moderator i emisioneve, e unë si përkrahës politik. Berat, e di që nuk del në debat apo në emision përballë meje, sepse e din edhe ti se sa kam pasuri une e sa ke arrit me u pasuru ti. Berat, një pjesë të madhe të pasurisë e ki falë bizneseve anej veriut të Kosovës. E mos të flasim mo për pasuritë që i ke ndërtu falë manovrave që i ke bo pra në politikë, ku përmes emisioneve tuaja komiteti edhe Zona Ekspres, sidomos në Zonën Ekspres ku ke qenë një armik të themi i kësaj opozite pas cilës saj sot po bën shumë zhurmë në përkrahje të tyre. E dim Berat se në emisionin Zona Express, ti edhe Leonard Kërquku, kolegu yt, e na keni mësu shumë se çfarë keqpërdorimesh ka pasur gjatë luftës dhe pas luftës nga këta që sot i përkrah. Ne nuk i kemi shpik këto Berat. Ne i kemi mësuar nga emisionet e juaja, nga komiteti edhe nga Zona Express. Berat, me tregu për pasurinë teme. Unë, Berat, ashtu siç prindi jem, Fadil Shabani, nuk kemi përfituar as edhe një cent nga kauzat. Tënë jetën, baba jem i ka kushtu qëtij veni, me pajtim gjaqeve, me kontribut në UÇK, me kontribut për 42 vite në arsim, dhe shko sot në Skenderaj vizitoje babën tem edhe shehe sa është pasuru. Hajde edhe te unë Berat. As kam banesë, as shtëpi, as veturë, as nuk kam biznese, as nuk kam ndonjë përfitim, Të ftoj që të shkosh ku dush, në gjykata, në prokurori, në AKI, hulumto, analizo dhe vetë, pyet ku të duash, dhe shife se sa ka Albert Shabani e, pasuri. Berat, e, po të ishe atdhetar, po të ishe që e do shumë këtë vend, të ardhmen e këtij vendi, do të dilje para popullit e do të tregoje se si arrite të bëhesh multimilioner. Me çfarë pune, me çfarë biznese Berat. Unë nuk jam kundër asaj që ti të bëhesh milioner. Kushdo qoftë që të bëhet milioner, mua nuk më pengon fare. Por vetëm me tregu se në çfarë rruge dhe si arrite me u bo multimilioner e sot të dalësh e të na shesësh moral e karakter. Edhe herë për fund, ku të dush Berat, n'dash vina në studion tone, krejt moderatorët e tu, edhe po dalimi sy me sy Berat. Berat, E, ju keni problem shumë me njerëzit që e kanë guximin edhe vullnetin me dal haptas publikisht edhe me jau shpalos për ftyre realitetin e të vërtetën. Ju jeni në gjendje edhe me e eliminu njerëz sikur unë sepse ua prishin muhabetin, ua prishin planet qetësinë, ju shqetësojnë. Njerëzit pra që dalin edhe i reagojnë të keqes, shndërrohen në armik dhe shqetësim për juve. Unë Berat nuk të shoh ty si armik, edhe asnjë shqiptar nuk e shoh si armik. Unë kam qëndrimet e mia, bindjet e mia, kritikat për ata që mendoj që kanë vepru keq me vendin edhe me popullin. Po nuk të llogariti kurrë si armik o Berat. Shihemi Berat në zgjedhje e aty e merr përgjigjen edhe nga unë, edhe nga i tërë ky popull i cili besoj shumë që e ka shtu vetëdijsimin dhe besoj që Është koha që tani me u nda shapi prej sheqerit. Ju përshëndes e mirë mbetshi miq.